Këtë javë, gazetarja Rezar Tareqi ju fton të ndiqni në Arati një personazh simpatik e kompleks, të kulturuar e sharmant, atë dashës dhe pasionant. Ai është aktori Genti Kame. E kemi ndjekur në filma të ndryshëm kryesisht të huaj, por edhe shqiptar. Tashmë në mikrofonin e Aratis ai nuk aktron, është vetvetja. Përcjell për teleshikuesin emocionet e një jete personale e profesionale, duke ndarë me ne dhe çastet më të bukura të dasmës së tij me të dashurën Jolen. Këtë të shtunë, Aratia e Peshkut të kuq në News 24, ora 14.